Gjethet e patates së ëmbël konsiderohen një thesar vlerash ushqimore. Shija e tyre është e mrekullueshme, por pak e hidhur. Këto gjethe mund të konsumohen në të njëjtën mënyrë si spinaqi. Ato janë një burim i shkëlqyer antioksidantësh, i vitaminave A, C, K, tiaminës, riboflavinës, niacinit dhe acidit folik. Në krahasim me barishtet e tjera, gjethet e patates së ëmbël përmbajnë më shumë fibra dhe ushqyes. Vitamina K ndihmon në parandalimin e kalcifikimit të arterieve, një nga shkaktarët kryesor të sëmundjeve të zemrës. Vitamina K ndihmon në ruajtjen e niveleve të kalciumit në kocka dhe pakëson gjasat e shfaqjes së osteoporozës. Vitamina A ndihmon në parandalimin e problemeve me sytë, sidomos degenerimin makular, nga shkaktarët kryesor të verbërisë. Por si ti konsumoni gjethet e patates së ëmbël? Ato konsumohen si çdo barishte tjetër, mund të gatuhen në avull, skuqen ose zihen. Kombinojini me hudhër dhe gjalp ose xhenxhefil dhe vaj ulliri. Shtoni krip dhe piper dhe do t'ju pëlqejnë tepër.